Miq të dashur, jemi në pjesën e tretë të vilës për ditën e sotme dhe në fakt kemi menduar që këtë pjesë të tretë ta kemi ndryshe. Ta kemi ndryshe sepse dhe personazhi që është në studio, një nga personazhet që është në studio do të vijë me profil krejt tjetër. E kemi njohur në politik bërje, e kemi njohur në fushën e shëndetësisë, në tema të ndryshme. Zonja Leila Përnasha vjen ndryshe sot në Villa 24. Ajo ka vendosur të rikthej brendin e parë të modës së parë shqiptare, një sim i traditës së familjes Përnasha, të zotit Jonus Përnasha, i cili ka qenë edhe stilisti i parë shqiptar për i modës së parë shqiptare. Përmes një salloni mode, zoti Jonus Përnasha vishte mbretëreshën Geraldin, vishte zonjat e fishme të asaj kohe dhe mbi të gjitha ai ishte i vetmi që prodhonte mod, brendin e parë, si të thuash, të modës shqiptare. Ne do të ndjekim fillimisht një material, pikërisht për historikun e sallonit të parë të modës shqiptare që ka qenë këtu në Tiranë. Përmes fotove do të bëjmë një udhëtim të viteve 1927 kur është hapur atelia e parë dhe më pas kemi tre breza të familjes Përnasha në studio. Më 1927, Jonus Përnasha themeloi sallonin e parë të modës në qytetin e Tiranës, si një atelier projektimi dhe prodhimi konfeksionesh të cilësisë së lartë. Linja e stilimit të ateljes ishte bazuar në tekstile si mundafshi, tyli, krem kadife, tafta dhe copa të tjera të veçanta. Selia ateljes ishte vendosur në zonën e rrugës Elbasanit, ndërsa tekstilet merreshin kryesisht nga Italia dhe Franca edhe zgjidheshin nga vetë Jonusi. Atelia u përqëndrua totalisht në veshje për femra me modelime të veçanta që përcillin klasë dhe fisnikëri. Gjithashtu princeshat e familjes mbretërore të kohës kanë qenë klientë të rregullta të ateljes. Aktiviteti vazhdoi me ritme të suksesshme, duke u rritur vazhdimisht dhe duke u njohur si një emër klasi ku përcillej vlerë shtuar me produktet finale të realizuara. Më 1948, me ardhen e sistemit komunist, aktiviteti privat u ndalua. Atelia u detyrua të mbyllej zyrtarisht, por Jonusi e vazhdoi në shtëpinë e tij veprimtarinë të limituar për një lloj të veçantë klientele, në rrethe miqësore e familjare, si dhe pjesërisht për parinë e re politike të kohës. Më 1971, gjatë një udhëtimi si vizitor tek familjarët e tij në ish Jugosllavi, në mënyrë të papritur Jonusi ndroi jetë, duke lënë pas një vepër të çmuar në fushën e modës. Nusja e shtëpisë i enka punoi dhe mësoi prej tij, duke u dedikuar dhe ajo fushës së rroba qepsis për kushtet që i lejonte ai sistem. Më 2016, familja Përnasha vendosi të rizgjoj rënjët dhe trashëgimin e lënë nga stilisti i madh Jonus Përnasha, duke rihapur laboratorin e modës të quajtur Onus, lidhur me vetë emrin e Jonusit edhe me domethënien obligim forcë, për të përcjell pasion e talent në këtë fush edhe për brezat e sotëm. Dhe vjen me emrin Onus, brendi par shqiptar i modës, përmes një showroomi që vetë familja Përnasha e ka ideuar dhe dëshiron ta trashëgoj edhe për brezat e rinj. Kam derin dhe kënaqësinë e madhe t'ju prezantoj tani, do ta filloj nga zoti Ilber Përnasha që është sipërmarrës, po që vazhdon le të themi traditën e brezit nga zoti Jonus Përnasha që është stilist i parë. Kënaqësi shumë e madhe t'ju kemi në studio sot. Faleminderit. Zonja Leila Përnasha, do t'ju prezantoj si politikanë, kështu e kam. Pa problem. Në rregull jemi. Tuaj në studio, megjithëse vini tashmë me një profil krejt tjetër, dëshironi të bashkojnë nismës, e cila sigurisht përqafohet më së miri, sepse është Onus, është një startup, një biznes startup nga Fjordi Përnasha, që është dhe djali juaj. Pra, zonja Leila Përnasha ka ardhur me babain edhe me djalin për të përcjell këtë traditë dhe këtë lloj mesazhi në fushën e modës. Kënaqësi që ju kam të treve. Faleminderit juve. Është hapur showroomi Onus. Do doja të dija fillimisht për
emrin, ishte thjesht nga Jonus, dhe më thënë dhe ju keni përshtatë, apo ka një kuptim? Si ka lindur ideja tani e rikthimit, e rijetësimit të brendit të parë shqiptar? Me Lailën, pa tjetër, është lidhur me emrin e tij, siç është lidhur me gjithë veprën e jetës tij, sepse ai gjithçka ja dedikoi modës. Dhe ai, ashtu siç ju e prezantuat, ishte i pari që hapi një salon të Mirfield dhe që ngriti një linjë të Mirfield të modës për femra në Shqipëri, duke asistuar gjithë elitën e kohës, me talentin e ti, me atë ai që ka realizoi. Dhe qëllimi ynë, se ne tashmë kemi një kombinim mbredhash, për të vazhduar atë që ka ngriti, i ngjysh, është dhe i matë, jam unë, është i mbirë, janë djemët e tim vllaj, do me thëmë, jemi një kombinim mbredhash, si familje, dhe u menduam fakt për emrin, pa tjetër që emri dedikohet Jonusit, por për ta bërë më të shqiptushëm në çdo gjuhë, sepse ai që në atë kohë kaloi kufit e Shqipërisë me emrin e tij. Patjetër. Dhe këto brende sigurisht që janë të projektuar që të ecin afatgjatë dhe t'i kalojnë kufit. Pra, për shqiptimin e emrit që ishte sa më i thjesht, u vu onus, dhe që lidhet me termin latin që onus do thotë obligim dhe forcë. Kështu që ne ram në këtë pikë dakord që ta mbajmë onus, edhe të vazhdojmë brendin me onus. Dhe me këtë obligim edhe me këtë forcë të ecim që të sillim akoma më tepër ide. Për para se të kaloj të zotë Ilbe për të kuptuar gjithë ato vitet dhe sa gjurëm kalon, le themi, kjo mënyrë e përcjellje së modës, je një si përmarës i ri, dhe më thënë ke filluar një biznes të trashëgimie familjare në një trek ku sigurisht ka konkurencë. E ke menduar se si do të përballesh me një biznes të ri? Është e vërtet. Faktikisht, përveç një historie shumë gjerë mode në familje, personi që ma ka ushqyer më shumë, modën është mami. Unë vetë kam lidhur në Paris dhe ajo më ka marrë një pjesë të fëmijërisë që kam kaluar atje dhe më ka marrë gjithë ndej në për dyqanet e Champs-Élysées, në Paris dhe me zorr në atë kohë, duke qenë fëmijë kisha më përtaci çdo gjë. E kuptoj. Dhe ka filluar që në fëmijërinë time të implementohet si një sektor shumë i rëndësishëm për sa i përket vetes time. Më pas, kur ndoqa të studimet Milano, aty... Studimet vazhduan për, si për marës? Jo, ekonomi ndërkombëtare dhe shkenca ekonomike, në Bocconi, në Universitetin Bocconi të Milanos. Aty pata mundësin që ta njohë shumë nga afër modën, së domos atë italiane, me cilën dhe im stërgjysh, kishte punuar në të shkuarë. Dhe ka qenë thjesht rastësia dhe ku kam qenë me smish atje, kryesisht italian, po dhe t'jashtëm, ishim në një event, një fashion show që organizua Mix, në modën milaneze, dhe unë kisha fotot e mija në tablet, dhe thjesht po ja tregoja për qef, thjesht për diskutim, dhe aty ato thjesht u befasuan. Dhe ishin dhe ato që na shtyen që ta ngrishim si brand, jo vetëm lokal, po edhe me potencial për ta nxjerr jashtë kufive të Shqipërisë. Edhe jashtë kufive të Shqipërisë. E kuptoj, sigurisht stili që preferoni të mbani është ai që vetë zoti Jonus ka preferuar të ketë. Ashtu e kemi nisur. Ashtu e kemi nisur. Kemi nisur me linjën e tij. Me ngjyra, me kolore. Më pari duam të japim vazhdimsi linjës tij, sepse ai edhe materialet që përdori gjatë gjithë kohës ishin materiale fine, ishin materiale elegante. Sepse vishesh emretoresha Geraldine, vishin zonjat e princeshat shumë më tepër. Do më thënë që në atë kohë që kur aje nisi aktivitetin, në fillim të viteve 30, kanë qenë shumë të pranishme në gjithë aktivitetin e ti, dhe ju rastësisht dhe saloni që aje hapi ishte përballë parlamentit sotëm, që ishte në atë kohë palatin bretror, që ishte dhe distanta shumë komode, për të pasur dhe mundësin e frekuentimit e këshume radhë, por linja e ti ishte shumë fine, shumë elegante, aje punoj shumë më tepër me këto tekstilet e letë, ato ulla shumë pak ke paltot dhe ke gjaketat, po ishte shumë ke fustanet, si për ditëshmëria që ishte gjithashtu elegante dhe pjesa e fustaneve të mbrëmjes. Në atë kohë ndajshin fustane dreke, fustane për të dalë, fustane për mbrëmje. Këtë linjë a i realizoj në maksimumin e kohës. Zotë Ilber, juve sa undikuat, le temi, nga një baba stilist, i stilisti i parë, dhe si e kujtoni atë kohë? Ju merë taj me vete ju në Itali, në Greqi, për të përzgjedhur copat? Ka me foto, në një të aktivitetin. Unë dijem me fatë që po përjetoj sot fëmijët e mi, nipi i, po më sjellin në kujtim gjithë fillimin e jetës time,
që në fillim të jetësime, unë kam qenë pranë babait dhe e kam ndjekur ose më kam marrë ai nga do që ka qenë. Ajo që vijare që elita e kohës, obori mbretëror, ishin prezent në ateljen e babait, që e kishin shumë afër. Ambasadat. Zonjat e fisme, besoj, ato klientët e rregullt, ata që sigurisht, po. Ato ambasadat që ndodheshin për atë kohë, të gjitha ke babai vin, të gjithë zonjat. Gjithë intelektualet, mjekët, sidomos se mjekët ishin më të shumt këtu te ne. Tu fillu prej doktor Kristidhi, doktor Teodosi, doktor Ndroqi, doktor Zyma, që kishin në rrëtë të shumë. Zonja, vetëm për zonja, vetëm për zonja. A i edhe robët e vetë ashtë kote i qepte në Selanik ose në Finë. Jo, nuzi vetë qepeshe në Selanik. Po, ose në Itali, po. Për nuk qepte roba burash, po. Dhe më kujtohet që pamunësisht ishin makinat që rreshtoheshin para ateljes, i vishin këto. Dhe mbas lirimit, edhe në pasirimit, kjo babai vazhdoj të punoj për byron politike, për gratë, për ambasadat që erdhën me shumicë në basë sa i kohë, sidomos me ambasadën sovjetike. A i ka qenë njeri i preferuar i atyre dhe shumë i vlerësuar, aqë sa që në mbrëmje tradicionale të 7 ndorit, babai ka qenë pjesarë atje. Dhe ka qenë një zonje ministrit parë, Shuvakin në Shqipëri, ajo ka sjellë dhe Olga Lepishinskën, një artiste, nuk e di, e keni dëgjuar e jo me famë botërore, ta shi pak ka që ka vdekur, ka ardhë, ka qepë, babaj i ka qepë asaj, që ajo i ka thënë që nuk mund të ketë roba qepës për mu këtu. Ajo ka ngellë shumë e knaqër dhe i ka dërgu copat prende, se babaj kishe një veçanti që i bënde pa provë. Ah, okej. Pa provë, kjo ishe veçanti. Vetëm e masë, pa provë. Babaj im nuk përdorë të sapun. Babaj im përdorë të vetëm hekurin edhe masën. Baba im nuk përdor të sapo, nuk si një piktor që piktoronte me penel ose me laps, a i me gëshër. Gëshër ati pashënim bënd të shqiponjën. A i pashënim me palose kryon dhe gjithë germat me gëshër. Si ishte në opinionin e shoqërisë, e rrethit shoqëror, ishte baba stilist që ndjek modën, për periudhën e asaj? Baba im dite të gjitha gjërat, edhe modën, edhe argëtimet, edhe të gjitha eventet e kohës. Familjen e kishte nëmër njëshin, nga do që shkonte në mërte me vete, më ka marrë që fëmi që në nëmërsh në Itali, ka qenë iftuar në për këto panahiret e kohës, ke ofjera de Levante, kryoj lidhje trektare me shumë trektar copash, që ja dërgojnë të gjitha prodhimet e reja, ja tërgojnë sepse u kreditu, do më thënde, dhe u afirmu si... Si e përjetoj më pas në mbylljen e ateljes? Besoj se ka përjetuar kishë nga sistemi komunistë? Sigurisht, mirë po, erdi një kohë, një njerë u donë të vetë në të mbjeton të në atë periud, por prapë filloj u hapë një dritare, që u kryu një rëpaqepsi mode. Sigurisht pagat ishin modese fare, por ama aji pasionin... Vizionin e vazhdoj, e vazhdoj deri sa usmur në duke punuar dhe jetoje sa vite pasaj. Një njeri që i ka kushtuar gjithë jetën e vetë femrave, paraqitjes, dukjes, elegancës të tyre. Zonja Lajla, kam betur në një copë, në një fustan, dikune, në një sirtarë? Kam betur, dhe nga që ja ishte shumë e rakli dhe ka dokumentuar gjithë shka në foto,
I mat mund ta shpegoj dhe një lidhje që ka pas në fotografin më nëzët kohës, një qifut që quesh... Weizmann. Weizmann. Ishin njitur, kishin dukjanet. Jo, kishin dukjanet njitur aty, dhe veç kur vinte ai me aparat aty, bonte një fosan, babaja i vinte e fotografonte, pasaj ai të gjitha fotografit e princeshave me fosanet që i kishe bërë vet, i kishte. Mirë po, kur prish dukjani dhe u ikën ato. Ato do ishin një dëshmi shumë e bukur, në fakt. Do ishin po, ishin të rrezikshme shumë. Po ishte koha, nuk lejon të sistemi, madje kontrollet asaj kohe kanë qenë dhe deri në absurditet. Kështu që edhe ai dhe gjithë familja u detyruan të ishin shumë kujdesshëm edhe në këtë aspekt, për mos shfaqur atë lloj tradite që nuk e pranonte më sistemi, përkundrazi e dënonte në forma nga më të ndryshme. Por ne kemi fatin që ka ardhur ke ne nëpërmjet fotove gjithë ky historik i familjes, sepse kjo ne jo vetëm na stimulon, por dhe na frymëzon për ta çuar përpara këtë traditë. Garderoba e si me ame, e si me gjyshe ka qenë 80% e ati. Më krenarja e të gjithave, besoj. 80% e ati. Po unë, për shumull që fëmija i parë në familje, jam veshur prej ti si një kukull e vogël për sa kohë që ai ishte gjallë, dhe isha modelja e ti e preferuar, që kudo që dilja dhe rrugës më ndalonin për të më parë veshjet që më bënte. Në munges të ti, i me ame vazhdoj këtë tradit familjare dhe ne këshim shansin dhe unë si femur që të vishësha, stilohesha brënda mureve të familjes time. Nga kjo dhe unë kam marrë atë loj pasioni në vite, që edhe unë t'jem shumë afër kësaj fushë. Por, vetë rrethanat e kohës, mua personalisht më kanë detyruar që fustanet e si mame, që ajo në një periudhë nuk i përdorte më, unë i prisha dhe i bëja për vete, po ato ishin tjepura nga gjyshi. Okay. Do më thënë, edhe kjo lojë rrethane... Asa dhe mund të vinte kjo pjesa? Po ta kishim ruajtur ndryshe ka të robën, sot do ishte më e plot. Me gjitha të edhe fustana të bëra nga dora e ti, kanë betur ende, edhe ke ne, nga i me amë ke unë, edhe ke hala ime, edhe ke gjyshja, ke nuset e gjallarë në të mi. Dhe që ndjenë në faktë, kur e di që këtë janë veshën nga garderobave tona. Dhe në fustani që veshën brëm, është një replikim i fustanit që ai ka bërë që në 28-ën. E rrisil nga fjordi tani, apo është emitim? Bashkëpunim, duke ideuar gjëra, duke gjetur elementet për ti kombinuar. Sepse atëre kanë qenë, procesi i qepjes ka qenë shumë i thjeshtë. Ai me i makinë që ne kemi dhe e kemi vënë në showroom. Ekziston akoma makina? Makina e ti personale, që është makinë dhe në foto në ateljes të 1927-ës, është dhe në showroom sot, dhe a i matë makinë që ishte vetëm të gelë zigzag, a i bënd të gjithë prodhimin e veshjeve, dhe pas taj kalon të procesi i dorës, i qepjeve me dorë, këshu me ratë. Po dhe fustani që unë kam bardezia, është bërë pikrisht në atë makinë, që do shumë të e për punë, po sepse është një punë shumë e imët, por është thjeshtë kombinim ngjyra, materiali dhe thyrje me këtë dizajnin që është komplet e veçantë. Kam shëtitur në vënde botës kudo, do më thënë, dhe vetë me aktivitetet e mija që jam marrë. Dhe dashu shumë në fakt. Jo, gjithmonë ka të regjë fusha e modës dhe jam futur dhe ndjek dhe brendet më të fanqme sot në botë. Po, sinqerisht, ato lloj veshje që unë i kam gjetur dhe i kam parë që fëmijë garderobat e gjyshes time dhe nënës time, unë nuk i gjej asë në brendet më të famshme në botë. Është e vërtet, kanë specifikat e vetat, qoftë tekstili, qoftë edhe stili që ka përdorur vetë. Absolutisht, ishte unikal, se çdo gjë i krijonte në kokë, unë bajë mend edhe pse ishte e vogël, që ai, sepse në një periudhë më mbante mua flinim bashkë në dhomën e tij, se më ndeshte shumë, isha fëmija parë e kështu me radhë. Dhe ngrihej shumë herët, dhe atë gjëje ke tavolina atje e punës, e kishte ngritur ai një fustan, një gjë që e mendonte natën në mëngjes se e kishte mbaruar. Si puna e poetëve. Krim, vjen ideja dhe ti duhet ta ndjerësh. Gjithkohon krimtari e lirë pafund. Fjordi, ti besoj se ke marrë një gamë informacionesh mbi stilin që përdorte stërgjyshi, që e përdorte për fustanet. Ke menduar të futesh element modern? Do të thotë çfarë stili do të ndiqet në këtë sipërmarrje? Linja moderne është një nga linjat më të rëndësishme që kemi menduar ta integrojmë tek Onosi. Dhe ajo nuk është thjesht moderne, por është nga më moderne, nga më inovative. Dhe për ta realizuar, përdoret printeri tridimensional. Ne kemi ngritur një studio paralel me Onusin, studio printimi edhe modelimi tridimensionale, cilën po aplikojmë edhe për tekstilet.
jemi të parët në Ballkan, që kemi bërë deri tani dy lloj fustanesh, komplet të printum 3D, 100% 3D printit, që janë totalisht personalizuar, nuk e di nëse janë të video. Dhe kanë dalë nga inaugurimi i showroom-it të parë, shumë të veçantë. Ato janë unikal në botë si design, sepse ideja është vjen klienti, e porosit me exigjencat e veta, zgjedh ngjyrën, zgjedh formën, zgjedh dizajnin, çdo gjë në projektin kompjuter dhe pastaj ajo printohet në 3D. Ja, ky është, ky është. Ky është 3D, ja. Ai është komplet i printuar nga studio që ka ngritur Fjordi me bashkëpunëtor. Pra është kjo teknologjia moderne që ju keni ndërthurur tani me stilin një fetë fashion tech në termin më të fundit. Janë të ri që do të merren me Onus? Në të shtanë së të rinjë. Në këptim një një grupë në brendin e ri, desh që janë, apo tjetër. Përsa i përket modelimi 3D, punoj me dizajnerat ndryshëm, qoftë këtushëm dhe t'jashtëm, po bashkëpunoj me universitetet ndryshme, përsa i përket dizajnerave, që të kemi sa më shumë know-how edhe sa më shumë lëvizje i desh, dhe po e mendojmë të strukturim një mënyrë sa më të mirë të mundshme, duke qenë se është një brend purë shqiptar, dhe normalisht do marri kohën e vetë që të strukturohet ashtu siç duhet, sepse çdo gjë duhet menduar mirë para se të bëhet, duhet të arrijmë konsensus me partnerit italian që kemi, duhet të shikojmë gjërat shumë mirë dhe vetë para se nxjerrim një produkt në treg etj etj, por potenciali është shumë i madh. Copat vazhdoni ti të ndiqni traditën e stërgjyshit ë në këtë udhëtimin në Milano, Milano kryesisht. Do të thonë Italia dhe është dhe më afër dhe është komode që shkon në traget për të bërë edhe domethënë furnizimet edhe ka edhe afërsia ta anën e vet, jo vetëm niveli që dihet që njihet për nivel shumë të lartë të tesuteve. Italia po ke dhe plot vende tjera rrotull që mund të gjesh materialet që ti kërkon. Kështu që në këtë kontekst ne po mundohemi të kombinojmë edhe mënyrën e organizimit të gjërave dhe na ndihmon shumë edhe kjo ndërthurje e brezave që tashmë gjithë secili ka çarjeb dhe ne kemi sa se çfarë marrim dhe mësojmë nga njëri tjetri. Kështu që në këtë kontekst janë dhe domethënë jo vetëm brezi i Timeti, i motrës, i hallaime që gjithë ajo gjithashtu dhe ajo fushën e modës ka qenë shumë e përfshirë. Gjithë familja në fakt e përfshirë për këtë. Komplet. Motra ime e vishte e para fustanet më të bukura që ka qenë dhe top modelja e tij në të gjitha aspektet. A ti është mësuar besoj syri dhe nuk kishte nevojë më për. Ajo ta shikoi atë se tush profesionin e babait. Po ishte koha e tillë që u transferuan nga Tirana dhe lëvizën, do më thënë, u humbi... Ikën mundësit për të vazhduar atë loj aktiviteti, sepse vetë sistemi nuk t'i kryonte. Në pengoj shumë, do më thënë, për të... Imagino të kishin sot një litimit të kemi Fjordin, po t'i ishte Jonus Pronaska, themi me atë delikatesën apo i delë. Po t'ishte vazhduar edhe tre ditë, sot do ishe një nga brendet më të mira në Europë. Do ishe me një nivel dinjitos të pa diskutushëm, absolut. Ishte si një pjesë e ti, po t'ra shëgohet më smiri, dhe do të tani tek një veshje që ju do të asilni për moshat të ndryshme femrash. Po. Edhe masat janë 38, 54, masa standard. Pra ju bëni për të gjithë grupë moshat. Po edhe për grupë moshat të përfshihen pa tjetër. Qëfar e bën një fustan të preferuar nga zonjat, nga zonjushat? Êshtë materiali, është qepja, është ngjyra, stili? Çfarë bën më të tërheqës? Janë të gjitha bashkë. Unë kam vujt shumë për veten time dhe për të gjetë veshjet që unë preferoj dhe 50% garderobës gjithmonë e kam pas me rrobat gatshme, më shumë në tregun evropian, por 50% me idejimet e mia, duke gjetur në i rroba qepse që arrinte të realizonte atë që unë kisha në kokë. Dhe kjo më kanë ndihmuar që unë të kem një garderob të profilizuar, që gjithmonë jam munduar të ruaj. Çfarë ke dashur, le të themi, në ngjyrë? Një stil timi, një preferencë time. Që e vogël? Kjo ka ndihmuar se është kultivuar tek unë një shije shumë e veçantë, eleganca me thjeshtësinë të kombinuara bashkë, sepse ky bilanc për mua është çelësi i suksesit. Kur thjeshtësia, komoditeti dhe eleganca vinë bashkë, atëherë për çdo femër që ne meritojmë të ndihemi mirë me veten, po dhe të kemi një pamje sa më të këndshme, janë të gjitha që kombinohen. Copa është e para që zgjidhet, materiali si pastinës, që duhet të jetë sa më i përshtatshëm.
që mos rrish në siklet me gjë që ti e vesh në trup, kudo që je, në punë, jashtë pune, në vend argëtimi. Ka shumë rëndësi modelimi, ne kemi bashkëpunuar me partnerët e Fjordit në Milano dhe për të mësuar gjithë teknikat më bashkohore, edhe të stilimit dhe të modelimit, të prerjes së modeleve ose karta modeleve që ato ta i quajnë. Dhe ekipi i përzgjedhur është totalisht shqiptar. Punonjësit janë specialiste shumë të mira. Janë shqiptare. Janë vajza të reja. Vajza të reja, të cilat sigurisht që kanë ide të stilit të veshjes, kanë pasionin bashkë për të punuar, sepse ndahet ky proces, ne tashi po e mësojmë dhe më nga afër me detajet bashkohore si teknologji, sigurisht dhe makinerit e gjitha janë fjala e fundit e kësaj teknologji. E të imaginoni që këto gjyshi juaj nuk i ka patur më përpara. Vetëm një makinë ka bërë ai. Me makinë, makinën dhe vetën e vet. Që ju pat në showroom, ai vetëm atë makinë ka bërë gjithë aktivitetin e tij. Tash janë makinerit industriale, janë super moderne, ke çdo gjë të programuar. Është puna më e thjeshtë apo jo? Ke elektronike. Është puna më e thjeshtë, teknologjinë e jep shumë më mirë. Sot kam më tepër, le të themi, ndihmë nga ana e teknologjisë dhe më pak ide, si duket? Jo, është e vërtetë. Nuk përse kam më pak ide, por çuditërisht idet janë standardizuar shumë. Okej. Domethënë, gjithandej gjen thojse të njëjtën gjë, thjesht me diferenca shumë të vogla. Dhe ideja kjo është që ne të sjellim një risi për sa i përket dizajneve që mund të gjehen, veçantisë edhe rehatisë sa asaj që do vishet. Në komoditetit, sigurisht. Eksakt. Të gjitha vajzat dhe femra zonja që duan të ndjehen mirë tani, po e mbyllim kështu në këtë formë këtë bisedë, që duan të ndjehen të vlerësuara, elegante, komode, është një zgjidhje, është Onus. Mund ta themi ku ju gjejmë? Ne edhe në Facebook Onus? Po, po, në ti shpjegon Fjordi. Në Facebook dhe në Instagram me Onus me Zo. Që mund të shohim edhe modele të gjyra. Eksaktësisht. Gjithashtu kemi edhe sajtin tonë onusmezo.com dhe showroom-i aktual ndodhet tek rruga Mjal Grameno, pranë shkollës baletit. Okej. Unë uroj shumë sukses. Dhe faleminderit që erdhët tre breza të familjes Përnaska për të rrisje dhe për të rilindur brendin e parë të modës Onus. Do t'ju lber faleminderit veçanërisht edhe juve. Sukses. Fjordi, zonja Laila, besoj se do jemi shumë herë të tjera bashkë. Patjetër, me shumë kënaqësi dashur. Faleminderit dhe ju që na keni ndjekur. Mirupafshim.